Krokodilet janë një prej specieve më të rrezikshme në planet, e të mbash një të tillë si kafshë shtëpiake, pa dyshim vënë në rrezik jetën tënde. Por një 60 vjeçare nga Australia ka treguar se mund të bashkjetoj, jo me një, por me 5 krokodil. Johnny është një prej 5 krokodilve që ndan shtëpin me 3 dhoma gjumi e një banjë. Por reptilet nuk janë vetëmja specie që 60 vjeçaria Vicky për kujdeset. Në total ajo ka 33 kafshë të tjera, që po ashtu janë po aq të rrezikshme që të mos përfundojnë si një vakt dreke për zvaranikat. Vicky thotë se nuk ka aspak frikë nga krokodilet e saj, edhe pse e pranon se nëse kryzon shikimin me ta, atëherë kafshët gjakftota bëhen agresive dhe sulmojnë.